Kaj je niso čav god? Oj, lapidare, qysh ka je nis? Jam nis në stërvitje. Mos raj, more. Mos po të raj në stërvitje, kemi sot loj me Gjilanin që e ka full. E pse dole pra qashtu si tu ikdi, qysh si tinza? Qysh be dole si tu ikdi, si tinza, që e ka full? Dole shumë normal, si gjithë qysh dal. Jo, bre, se nuk je dal si gjithë, son të për cili për dit. Sot ke dal si me kon tu ikdi prej dikuj. Ku po vazhdoj? Shuj bre te. Gëm. Që nuk unë besën, ka pëthire babën ta në latën, edhe ajta konfirmën a kemi lojme, a s'kemi loj, a kemi stërvitja, a qatë dush, hajtë. Okej, okay, që. Thirë. Pëthire babën. Alo, babë, qa bone, që shkallove? Dishta me dvejta, a keni sot loj me Gjilanin? Aha, ju vish dishta me dit, apo më rrenë kështë gjevë ka ju? Ju babë, su mikë më kur gjojë dhe në te. Po që të me qafë kolin jam, hajtë pro së pëtë pëngoj ma shumë. Tungë. Ha, a ta konfirmoj edhe baba jotë? Garantë pro naj punë që të këmë thonë bane nuk e ke bo, ka diçka këto. Ja, lapidare, ti këmë kry krejtë punët e mund shme qaj ki. Nëjse, enë të kuzhinës nuk mëjta me i lasë, zguzoha me i guvënu latës. Shofer, që në atë stadium i latës? Hajde, doli jem! Djoli jem, a i mirë? Mirë, mam. Që ka të ori juve? Qa koha, qa s'koha? Qe, bo, për tjeq, kërgjë, zhëtë doja lakë, të pashtë në përpje. Ajde, bab, prej si ka orë mami, dhe që shpënina shumë a mirë. Dhe, ma kini dhonë atë ngrotësin prindore, bab. Heta, hëmë të mami ti zemrën e vëgjët, a hëmë. Edhe, bab, kur pjo shëtë qëtu bashk juve, po kënosh na krejt. A t'ju për qofin, ja? Pa, bab. Hajde, fol një tash, që më kini thirë? Bobit, kështu. Na këna me talon një lajmë që nuk është i mirë. Amo ti dëshmë më bojë fort. Po, Djoli, jam dëshmë më bojë fort se ka ardhë ku ati me morë vërtë vërtetën. Qa u bombe, fol një? Shtërimtar, ti nuk je i uni. Ona nuk të kom linë ty. Kush më ka linë mu? Nuk e dim, bo, nuk e dim kush ka linë. Veq i na që me një menxest, këna gjithë para dejrës plejmes, na në të ku më neshe me bëndhëmi, së ishëm na pa të dhim, pa të morë, të këna rritë, një farë njënit këna adaptu. Ty nuk të kam baba? E jo dhe, bo. As ty, mam? Ja. E kujna ja pas në kojtë nonën pas kalon para plenës ju? Nuk e di, bab, nuk e di, kërë nuk e këna ditë, kërë nuk e këna morë vesh, vesh të këna pas gjithë, dy ofsh, garanë që të dykën. Belas, ditë lini nuk e di në sakë kërë e ki. Kështë që do ljem, tash je rritë, je bo burë, aden o kom jemi në alëshu edhe shpinë, se tash jemi këna bona të vjetë, pa kemë që pak ma ditë, ma rahati, ma qëtësi, ma tëna. Për dhe edhe tash diqisht na po kemë nevoj pak për privacin të une, ty ta kena jeft marën e... Ti qysh po kem qef ma rahat, a me kon vishna dhe vjetën. Pate? Aha. Okej, pra. Une po quna. Okej? Do me thonë mo, latif Regjepi s'ka me ta nxiju në jetën me dështimet e mija. Po kjetë po quna, une ndosht. Hajt, pju lan rahat. Andrea, si tom, putrok na kjo mare, zamrat kris. Po këno që që pjullora hato, na pu. Jo, për baba i gore, banëm dashtë me të ngu se ju një. Dashti, atë kam baba jo, se ma ki përzi krejtë, ba. Po, për baba, po. Te mund ki baba tonë ki mam, vesh hajgore, atë në dashtë me të ngu se, dhe të më që me bon, hajtë të ngu se që dirë tori pak. Aj, hajgore në që ma keni edhe jo, e i qa. O, hajde, bës i bësëm! Që njëri që i desekreacionet e krejtë? Përshëndetje, zonë e radhë, përshëndetje, se e në shrientarë. Lotë, haji mirë. Falë, që më dëmë? Sot kemi luaj me Gjilane. Edhe një informatë që e mora Lotë ke shumë interesanta. Do më thonë një mbo bashkë komplet këto klubet e asoj pjesë Gjilane e drita, vesh në mujtë e fëllot. Pa kësha ato se dojnë në tjetër mëre? Po, është e vetë një mundësi, ato më bo bashkë që me mujtë e vselatë e së ndryshën nuk banë. Okej, të bëmë e lejtorë? O kryt, që me njëherë. Hajtë.
Mirë mëngjes, o Sabedin. Mirë mëngjes! Erë pas ka orë, be? Allo, që një tret dit jam qëtu, lotë më ka thonë më nejtë. A ki nejtë bukën ajtë diçka se dejka, krejtë. Ska, mëllë, ska. Super lajmë, super lajmë. Titull në për të gjitha portalet, në për të gjitha gazetat. Super sulmuesi Suadi shënon hat-trick ndaj të gjitha skuadrave. Super sulmuesi Suadi së shpejti pritet të transferohet në një ekip gjigant të Izmirit. Ha? Po nuk ka ma gazeta o Suadi? A ne shkrun Bujku pra, po Bujku shkrun super yll i famshëm i FC Latës së shpejti pritet të nënshkruaj një kontrat 30 vjeçare me një ekip gjigant të Izmirit. Askja bre mo nuk është Suadi, nuk ekziston mo, nuk ka. Po dikon dhët me shkruar i nartë, saj Balilat ka dhëm pare për këtë pun. Po anë ide ka mujt me dhëm pare në portale, a kësi gazeta, e revisa që janë letër, nuk ka mo, nuk shite mo, se egzistoj. Ni me, anë apo kupti, apo pof, apo plas krejt që sështë emriot, po është emriem. E emriot, a diku mundet me dalë emriot? Emriot mundet me dalë për shambull nëj kronik dzez, po nëj kronik dzez ku shkrun Balilat e ngrej me ftyr për asfalt i rinorin pran 200.000 spektatorve. Ha? Nalë më mërë këto. Kjem, qa bota e një mirë. Në mëngjes. Shuj, beti shuj. Ngani, du mi u kalzu diçka. Se di që kjo rren, kjo banda lavire. A mos gjithë ko gjithë i lanejnë, e pastron banjon, i fshin të pijat, krejt pun të shpisi ban. Besa kur po vinë shoqet e mija, jak qyrë fmit. Krejt be krejt qa ka pun shpi, dzitë sa bën. Edhe kjo nuk u dzoj me dalë për i banesës pa më vetë. Edhe kur po ka servitin njerë, thët, lapidare a me me shku tani vjen. Pse vloj të nëj kalzu që të sanë në edhe? O ti, ti mos falë bre, ti mu ke bon. A i shkruaj njerit martun dytë notës? A i normal? Shma i normal, për na dosta jena, na shuk skodrë jem, që njëzët jadimi, a Sabedin? A, në Gjermania, Zvicër! Vlibe Sabedin poshë, zotë, li. Lapidare, a kreve? A fa krej që apate me thonë? Po e kryva, veç doshta me të përshnu pra krej shukve tu. Edhe, si të kryet ljoja, do me të po me një herë në banis. Qa i ca? Ave më su mërzi se këti në akone për kërpe! Këti! A va i le birë këtë më abitin që e bojmë në e kalë zëngu, sa? Oh, jo, bre birë, jo, bo... E din ti që me Viber, me Instagram, me krejt rjetët sociali i ka qëllinin laptop të vetin u vla. As një levizjes më i me bo prej saj, më për cjeli e jam të në kohën. Qështë jeni djemë? Hajri mirë? A keni përshu? Po, po. Bravo, bravo, bravo. Sres që a kiti që e ku qështë? Jo, po gëtë nëzemi e kërët, së di. A, nëzemi e kërët, që farë mërë ke porës lapidari, afto e gjëbërnoj. Ani mirë, hajde një se bjo thyrë lotat, të sola ta kime. Hajde. Hajde, që në mërshme. Hajde, Renat, gjeri mirë, hajde. Hajde sa bëdin, hajde! Jo, jo, mu lotëm ka thonë me lejtë që këtu! Hajde sa bëdin, hajde shku në të lotë, hajde! Hau, bo buka! Hajde për hajde! Hajde, bali lotë! Shuj! Lotë, anafira? Po? Dyvo. Ane, jo, është minu se ane. E, një me lotë. Fleta mesit, ashtë kjo e ta... Moj, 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 moj! Shumë i të është. Se besë suve ke vesh dresin bëth prap? Po balesh se nuk peshon pas qyre, qyre për para për më shunë susu. Këthejmo, këthejmo. Lesmena! Set këna me lujtë këndër Gjilonit. Sekretori i ko dë informacione që Gjiloni edhe drita janë bo bashkë me na mujtë neve. Se po na u tukëtër. Se nga ka dojtë zonit që jena të pambushtëm, edhe jenë pambushtëm. Falë. Falë për Rinat, që pëtën? Po do me thonë, dy ekipi e nshkri në një me na mujtë neve? Lese Rinat, na nuk e dim tash, a është informata jo, po qka e dim që jenë bo bashkë me lujtë kundër FC Latës, sepse nuk ka të ndonë në Lata. Shumëni, pra djemë, sëtë stervitje nuk ka, sëtë veshë këna me fullë, për formacija, për di strategi, për tana. Se këtë punë e ko morë me i notit. E, me hukë nuk bënë heqë, për mu është jetike.
E, këto që peshini, janë pozitat e juve në lojën e fundit që e këni bo. Dhe mon kër këni morë gullë, qështë që e një konë në pozita në fush. Për hajë, veç për hajë. Qaki, bedre, qaki që i kam dërhin që dy e në fjallë, qaki! O pasha zotë për të mire kam u trajner se e ke ndru programin e formacionit, për më pëlqen shumë për të mire... Shuj! Pra djemë, që të pozita e një konë kër këni morë gullë. Ti pasha më rinari mundit, që pijap goje se po hamët, hajta të ashtë ti mu më kalzu, qa për lypë ti që të kërë këna morë nga gëllë kho? Po pozita jam, unë lypë me sfush. A, ti me sfushëri, ja? Po. E qysh ti me sfushëri, tash unë jam me sfushëri, tash unë nuk e ndrej pozitën, valla. Ja, valla, në vishën me sfush që sajt e ri, asë më sënë, asë mbrojtje. O, asët ni, ti dësh me e bëdhës zërë, me në, sënë sënë, sa me sfush, sa mbrojtje. E ju këtu me ta anë tupin. O, trajner. Unë e këm pas topin, këm këshyr me organizu sulmin, ma morën topin, 2-3 pasime këndështare e rëtë gola. Ta shumë peri sulmit, po dhu mi qitë krat me flyturu, mi dalë topit për para? Po, duhet me qitë kap, duhet me qitë kap, nëse dhe me lupën e fcelonën, duhet me qitë edhe kap. Ma i muni kesh, unë e me sfëshur kilt. Ti e shqif këja momin, qa ke lu qëtë, që të shqif? Sulmoz dhe gjush si gjith? Jo, jo, qëtë shqif për dhe qa ke lu, a mos ishtë Sulmus o gjysh. Edhe, të këshyre, aty aksioni u zhvillu qëtë shpejt. Unë nuk kom pas shansa me mërinë pas ditën tema, po kupten? Po dohet me më pas shansa me mërinë stres. Dohet me pas, se qëre këtë tupin këtë dhe ka pas, këtë thot, kërkushis, venë që me konë ti këtë me dhonë gëllë me kry. Të një normal që e hukë tupin. Ti, Gjoka, pse po ma këthe tupin të përtiri? Po ma sigurët me këthi tupin të përtjeri. Po qysh ma sigurët një qinë herë e kur thonë, mes pa këthani tupin të përtjeri sa ka mërzi. Po mërë ato mund tupi edhe nesu ka kaknejna, se që kënejke me dhonë gullë. Ju a nej, qa mu me një teke që palivin e ma sigurët. Nazët një, tupin nuk ba mu këthi mro pa hesh. Ka pe tupin shka që kënejë, jep e gullë, ba jepshin, ka tu më një gjak për ty. Trener, me leje, a muj me plëtsuve shpak? Ju, shuj. Shkujna tash me fëtën e dytë. Po besej, kejt e dini që qikë qytë është sodi, apo? Po, po. Se pa kesh adres? Se balosh diqyrë pevrej që veç une nuk kom gabu në formacion ku më ke caktu ti. E une qëtë ku më caktu, va? Dhe mund pozit e jo të o qike qëtë. Po, balosh, qa jo? Hajde, ma qëtë. Ma, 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 Jo, Balosh, nuk e kam unë e këtë venin. A një pëse hanë që e më të posë dhe që ato e kam? Se Balosh, pe ati e cytë ma që të ndalash e tash kërë afrova e posh, u binda që gabim e pas në pas. Ikë që pa të drejqin. Majmuna, që ke lëjë është mot? Qëtë lëjë nuk e duke ndër qilonit, i këtë zëva që është lëjë zupa e rëndësishme. Nisem dohet me posë gjithë parasysh, unë e kam mërzi me lu me të mropa. Më më këtë tupin të përtiri është si mum t'jin shkit në kësu, njëjtë. Kështu që e merë tëpin ësët një, edhe njëzësh për pora, mos ma këtebe asë një centimetr kam brojt e jutë, se që këne ki me dhonë gullë, tiri nëri mundit, e ki për të tyrë me orë që të që, me morë tëpin, me nga mbrojtin, me sfush edhe mësën. Ti zhivkë, e ki për të tyrë, në momentit që të morën nga tëpin, ti me orë mu mu vizatu që të që, dikosht ta kresën, ta fap me krye e gullë. Po, bone hupëm nga tëpin, tash këta, s'kan qore pa e lu me mbrojtësat vetë që të, E ti ke me nga me omor të upin mbrojtës aftyne, dhe e eris sa t'ja meq, edhe i papresen, se paka bukta nuk e leon. Po, o gjysh, është jo profesionale me nga mash të mbrojtësit këndërshtarë që ashtu që shpëthu ti. Okej, sido mas se cilit, okej, mas në njënit, mon është aty këtu, ama jo bre bash mas se cilit, edhe une nuk kam kondicionë, vla, s'kam. Hajde me shpek shtë, hajde me shpek shtë, hajde me shpek shtë, hajde me shpek Ti, që sajtë e ke me ngon? Unë e di që informotën të alash. A mund është ti asë mund në zdi? A mund është? Moj, moj, moj. Ec! Sa bedin? A bën me di pse ti e jashtë gollës? Unë e që ati ku m'doll me derdh uj, se ka në funit nuk jam të mujtë kur qishish me majtë se piti këtu një tishka o të mba problem. Nuk për mu ti mje mu me. Po shysha i gjoj e mbi disë lëve del derdh ujtja, i lëve pa qka? O, Lot, po ti mu pirma një vetë sa i qati, edhe unë i qati e baj, nuk ka problem për mua, ti mje barem. Qëta shtjetri? Qa ki, Bebel?
Po bani lati krejt me ju vole e karant edhe për mu ke kalzu ka duhet me ngajt e unë e s'kom gu e për më pëtut në me t'pyt. Ja bolit, mësë të, se se m'dole halot e ti. Ari, balysh pri, e kom vishë... Shuj, ti bolit ke menet që të qenë pik penove. Krejt ekipa, krejt që janë, kanë me ndërtu lejën për ty edhe me t'pasu ty. S'ta pasat i kësh, bolit ty të upin me në gëll, ka pun me muen. Balësh, tash pi bjem prapë nëse, për shembull, nëse na i kena fushën anena, edhe unë e kom e nejt e pika penallit aty që... Po, që të? Po, për me dhonë gol knej. E nëse neve na bjen shurti, na me dal knej na ekipa, a duna unë apet me nejt e që e pika penallit aty? Sosu, nge e bolle, që? Që tash e kem gollën që knej? Që të nësë abedini? Abedim? Po. Këtë është gollë i këndështorit. Te bollit kem e nejt që të, te gollë i këndështorit. Tash nëse këndështorit i bje fusha a nej, ti du të menajt nga këndështorit, një nga të ullit. A e mora e vesh, bolit? U kruj, Balysh, e kuptova. Mos e të vesh edhe njerë. Jo, Balysh, më stanin e mora vesh krejt. Djem, hajta tash që nëse këna më njës për gjelem. Ja, konferinës kemë tash klatë. U kruj. Hajta. Se në ashtë atë dy. Balysh, le ma mu, kjo më nepi qendrë të konferences, balit, se ja ku marrë dorën kësaj farë punë, nuk ishtë gjokë jo punë, këtë kolaj esh. Balit, nge, bolin, ta ka dhe poli më nëzim me dorë kështë para kamera, me se pesht ashtë me dërë tonë, dhe se zbën. Ata u dheqë jo, ndonë. Pa ka në veteroni jem. Konferencen dhe? Qa pa thonë që dina? Dje ma jem gati. Po, shkojmë për 5, 4, 3, 2, sot kena me lujt kundër Gjilanit. Hejo, shë t'i ki fedejde që avu? A jove që ka shduhet me kalzu, që kja e me full për shkup e shkudere. Ja, jo, shë t'a kalzu regulatëve i kreta. A zërë me një damën t'hem. Sot kena me uhtu me shkut me lu kundër Gjilanit edhe dritës. Me Gjilanin a me dritën këni me lujt? Me të dyja. Se dyret jenë bo bashkë veç me mujt FC Lotës, se e kanë po që FC Lotës është e patë jushme, kështë që i madhe i bëgjil u që me na mujt së të neve. Gjilani edhe drita e kanë një rivalitet me zveti, ata nuk bashkohen. Ja, po bashkeqin, që për shemë rost i kënë kretë është sëtë. Këmë të letë një Gjilani madhe i bëgjil jenë bo bashkë veç me na mujt neve. Qështë nuk bashkohen e dyjone? Mirë që shtu shtë i latë. Qështë keni me lujtë sëtë këndër tyre? Me të pëkembe. E kam fjallën me s'far formacioni. A, me formacion? Këtë s'ka dina dhe në këtë momentën është që së për sëllmusi se lësodi kam i bëjnë sulmi tërë. Dhe më honë, sëllodi e ka mbi supe këmpë letë sulmi në FC Lotës. Për përzit e tjera të po të bo. Jasha? A, kjo është asistent dhef. Falimderit, s'kam pytje. A, sënë s'kam më përgjigje. A, filezim. Azu, lës mena. A në hosë që e në këtu? A, shatës, ty bënë në këmdi që këna luj. E bërë vlova qaj në më dhe me djetë ashtë hajtë për mamre vete e pim në një atje. Pa ti ma pas këthy, kej? Mere me vete atin bom në zi. U bo shatë. A për të një dhe ka një që e oqes? Jo, nuk për dojmë, zonja Rosa, dhe nuk bënë lojtartë me pi para lujës qaj. Nuk bënë, adin edhe lopë, nuk dohë një mirë me qaj me gjyvima qaj në lojë ato. Nuk është kaj mirë. Halt, mare ti aty, halt! Ti pëm kalë dhe mua dohë me mirë as dohë me, se këty në goja lesh piqat mës me piqaj. Aktung, aktung. Djem, lës mena. Sët është një ditë zëpa rëndësishme. Sët këna me lujt një lojë zëpa të rëndësishme. Sët nuk kod bajtë me pik, nuk kod baj me lik. Pa kod bajtë që jenë bo bashk me na mujt. Se nga ka dojnë zoni që FC Lota është e pampushtën. Edhe jenë pampushtën. Jenë pampushtën se e dojnë a futbolin. E dojnë a Kosovën. E dojnë a Shqipnin e bashkume. Djemë, kur dojnë fush, ty galdzojmë që nuk ka e gore me FC Lotën. Ty galdzojmë që ne për një me jenë pampushtën. Ty galdzojmë sa e dojmë këtë fanull. Ty galdzojmë që është futbolin.
Kush është më i fortë? FC Lota! Kush ka më fitu? FC Lota! FC Lota klubi më i miri ju! FC Lota klubi më i miri ju! Bravo dje, bravo! Qështë nga qëmë një potë më t'i vunë? Qështë të qështë jena që t'ashtë më t'i vunë, lirish mujna më njësë për Kragojev, t'ashtë për t'alëj, për njëherë kina lëjë këtë. Kështë që që në t'ashtë esni në fushë. Hajde dje, bravo, qajat! Shac, që t'luaj po du me kordisë. 8 plus në pjesë të parë, e në pjesë dytë, gol, gol, edhe dy kartonat kërqë. Pa cëllën, në lëve e shpijet. Po që ta me gëllane në shacë? Jo, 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 në lotë nuk banë me kurdisë. Jo, jo, lëne kurdisët. Ma ma lëne atë punë mosë, ma mi që i nalëm se rahat jem lotë. Jo, pa, pa, kurdisë, kurdisë, o krymë, më stani. So porë dhe me shti? 200.000 euro. O, ku? Kja kur të shpanë e shpanë, fa. Sekretor, thire i zetin taj londë dhe kurdisë që lëjtë. Jo, veç nësë pe thiri lotë, nuk pe thiri lotë, nuk pe kurdisëm lotë, këna londë këtë punë. Nuk bën lotë, bëllë mirë është të na e s'pa kurdisë. Të në mëra e gjonë se pa ta dreqë. O, lotë, nuk bën bre lotë edhe nuk kobra si ku ote 8 plus në pjesë parë, plus 2 kartona në pjesë 2, të kuqë. Nuk ka kuota ashtu. Para më mundet me kon kuota 1 miliard euro, ama shumë. Po zotë na ka si kuota ajo, po ne mega. Se 1 miliard euro janë gjysa buxhetit Kosovës, sa i gjon. Po ju bre lot, nuk ka dhe nuk ta pranon kërkosh, nuk ka si kuota. Ndroje ose diçka bën ti. Ani, ani ka dalë çapo nxehesh ti. Luma 6 plus pjesë sport. Po ju bre zonja Rose, shumë është 6 plus pjesë sport. Ja diçka pa kurdis pa të noi. A diçka? Luma 3 plus pjesë sport edhe me dal dysh, me fituna. Okej. Okay. Asi sa më stani hisht, ta! E thiri zetin taj londa dhe ma kënë qitë punë. Që në fushtash. Pipesh? Hajde shtë? Po, latë. A ma kënë veçat punë me zetin taj londa. Po, po, kryja e pun, po, shko njërë me lotë në nëllë. Shë, më se moj një gjeralat i më këto kërë një. Ej! Ej! E natë, e natë, e natë, me dorë me nërë peki! Po, të këtuve të natë, o lotë, po, luj me dorë. Krepe, më se më shërra se për të adrejsh, për të gjujnë fëqojnë fëtyres. Ua shërë, sa ta që sa dhe një? Këta se se këmbi, alo. Ua një njërë! Zhivko! Djemë gëni, Roza ka kërdisi të lirë, është kërdisi asoj e porë, ati mës të aprishëm, na duhet 3 plus në pjesë porë edhe me fituna. Qysh be qysh, qysh me i dhonë 3 golla edhe me fitun pjesë porë? Po dhe? Qysh be latë, po dhe shumë janë o latë, është dhe pa mundur me i dhonë 3 golla. Djemë veç kujte një vërë. Qysh vërët, pëse vërët? Se që të e përfundimi ju nëse se kënu një lirën që po thamonë. Hajde, ma gjoll, ma gjoll, ma gjoll! Qere bre la, qere bre sodi bre. Kuk që sa bre është të netë në fësajtë. Qere kuk kësita të të pika e penolit. Qere bre la, qere... Ua sot! Hes, hes! Fali pak, fali. Fali bre la. Qere bali ka rre në fësajtë. Pes, herë në zunin e fësajt me 90 minuta me balë. Sohër për njësë ma kësien këtëjnë ati për në lonë që e fësajt. A një balësh atëri me juve që të më pankin. Jo, bre balë në grebole. Në ba me najtë mas mbrojtës atë këndeshtore që është e fësajt. Së në ebë gullë. Duhet me najtë që është ndihme ta ose këni. Edhe bolis. Po, shkaj. Gretash. Vesh me në ebobin. Me në e faikin. Qyshaj për qështash. Qysh për shkelqen Sodi, Susuja, në përkit lojme, në përkit portole media. Duhet e shenu si maj mirë Sodi, letore maj mirë Sodi, në transfer në zmirë Sodi. A u motivu dhe balë? U kry, balësh! E s'ka për gullë! Qërës? Hajde, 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 Susu, Susu. Që portë, zote? Hajde, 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 Bam! Hajde,
Ia, ce nu mai înțeleg? Haide, bre, haide, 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 pas, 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 ceaia, ceaia, haide, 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 Ti portiera? Po. A që unë ndash luj sën, ndash luj mbrojtje, ndash me sfush ku të kom qef luj. Se këto klubi mi gjestem është, mi gjeme ka ble. Pak me dashtë dhe ty të blenë. So kështën ti? Ej be, i posh familje një. Kuku, shajze lopë! Shëm shajze, nuk jom të mujtë me nëzën tiketë në kur! Mos përmen tiketë, mos përmen. Kua shuj be, nëso minuta i ka ble. Po me vazhdime dhe një 2-3 minuta. Kuku. Va pari lot! Guto, guto, poli, hajde, nga, hajde! Fol pari lot! Sosu, knej, poli, knej. Fol parësh! Kam. Bal, mas e mo gola, knej. Pa tash e tuk dhe keme lan gola, knej. Jep i zër, e ki malet, knej, knej. Apo, kupto jove? U kry, parësh, veç orientojmë stash. Qe, poli? Qe drejtim nga, hajt! Qe sa dhe jep e gull? Esi! Sta me dit! Gjumbo! Hajde! Hajde, hajde! Balinat! E vash! Më së gëzoj! Më së gëzoj! Më lëk, më së gëzoj! Më së gëzoj! Më së gëzoj! Koli! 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 Bravo, së su! Koli e gjenie! Për gjëngu nga jem! Qashtë, qashtë! Më lëk, më së gëzoj! La është me! Balinat! O, Balila, që gomërë, që kështë për mështë? Këtëra, që bu, prit? Po, unë ja dhe shtopin besta, shë mërë dhe hop, klupin gomë mështini. Pa, në është dhe s'ko lidi, e cë një. Po, qështë me mbuhe ma dhe gollin? O, sa bedin që ashtë të për mështë, e kom kërdis lojen. A, ke kërdis lojen, a? O, shë një se morën veshkin, bëjmë ato, bëjmë ato, jetë, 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 Hajde, mos bëni si gabim, ej! A u be normal, be kjo, a u normal, mund që mi dhon gol vetë, jo... Pa nuk ka normal, unë e 100 herë dhe... Si letër kështë e shkos, pa lata nuk umla, si njeri a pësova to, be hop, hop e kut nga u mu e ma... Qetësi! Pa qetësi, nuk... Kazu, djemë, bravo, qaj është? O, nuk ka qaja, o lotë! Nuk ka be vloqa e, nuk është. Që ka ne kështin loj? U që i dha gull vetit? Ta shëshim kone përsi 2-0. Po nërma që jep gull vetit, se one i thash me dhom gull vetit. Se jo si kjell që atë nuk përshim me dhom një gull. Ta një one i thash, su, është shkë të të boli, erë këtë one, thash jebe që një, kjo e dha për me nëzom kërdisje. Po marë, ble gjush, marë është me dhona si gull i vetit. E, po krejta shishare, vla, krejt. E pëse të rëzhëv këj mundit nuk jepshe pro për neve me nabo neve 3-0? Po ty e po edhe vet loj, nuk isha furnizime me ta pëq. Ma, mos ja fut këtë se pa të furnizime. Nuk e për ata, po kishe qef me filozofu me ta, ba të normal se e bu. Qa e të thonë, hajt kalzomi ku kënë që të rase që në pas në filozofu. Po vetë që në talash dyher topin ti kishe qef me driblu për mos me e bgull. Hajde mërë, hajde mërë, hajde mërë, hajde mërë, hajde mërë, hajde mërë. Kështë disin e këna nëzonë, tash me rujtë rezultatin o mirë. Nëse mëni me dhonë e gëllë, halohu ma mirë. Po ja, kthehu mbrojtje. Këqitëm dëngë e parkojnë aftobusin aty. Rinër, ti ke më këtu ketë mbrojtje tash. Stres, ti kthehesh me sfëshurë defanzivë. Vesë sësumë për të lojnë anësënë në vizhve. Edhe një tëtë që jo vjenë vishë e pëtësat një kasullu. Hëp, të sësurë edhe këna është në ebë gëllë. Po në ka formacion kjo lotë, që shme në këtë mbrojtje. Desi shpet bush. Këllo që i kina veç edhe 5 minutat përshujnë, Allah së dyrën... Fu shpejt, pa tërën! Jesni! Jesni se fëtërëpni! Jo bje gjoki! E, jo është, bre! Papa më nërën? Që i ke punë, da e mirë? Mirë, gjatë mirë. Këna më nëmë që të në mërë me vetë, i sërë.
Pak po, vëllam, kam në rruga dy herë kom vjerë. A, në bej, o shani. E sa oton, që ke cigare, pe që ka një sleu, ja? E dëmë bejta. Një ma ka në olë frinë, ma. Pa, hëndë pak me lu. E ja, vëlla, lotë ma së më gështë. Ja, ja, hëtë, hëtë, që hëndë pak luja dhe nga dalë se ma kuën, a dëndë se po më vinë me hargju kuën, a dëndë më kulli luja sa ma shpet. A në që vishë të api që cigare? A ma jo, që shme? Hëtë, po e josh, pa hajde me se halon e vdojnë hec. A e bona. Pa që e bona, bal? Pa më the, më rëtullu. Pa jeve, bal, thash më ndru, pa eskën pa njën, eskën, eskën për shafak, hec. A te pini dhe drejnë? Pa, boli, se me i ten dy gëllë e këllë, njën, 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 eskën pje. Josh, hajde. Pa në më të upi, njosh. Qaj? He, josh, titla, bre. Dalim! Dalim! Aaaa, roz, roz! Per haj kur di si e por. Har pash në ko, per haj komplet si familje. Pa të kem shpua. Au. Kuku, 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 kuku. Hajme dolem, qo bu? Po e kum pos një nej e sët, ajde me shku me knu, pas në arru krejt. A, se s'ka lidhje dolem? Qysh be bab s'ka lidhje, 5 mjere i kisha mor. Mas ta anin dolem, 20 mit e atë nona vesh pushat i sët. O, mam, be, ani, ani. Sekretar, a më shkja se stejnë t'yne? Pa, ha gjallin mjërës të këta. Nërë është to? Pitu ta? Urime të rëmër. Falde, mirë, mirë. Urime. Për cilat folat, i smetit. Hajde. Hajde. Hajde më së mërti! Urkani. Gatë në zemi a kjerë, sekretar. Aha, në zemi a kjerë, që farë mërë ke lapidari aftë e në në kuqë? Sras që shjetë, që e kuqë kësë? Hadë za bëndin, hajde! Bal, nga e boli. Vesh me neje bobin, me neje fajikin, qysh ajo është të të këqyën, qysh sësuja për shkelqen, në për lojme, në për medje, në për portole, gjithë ka, sësu ma i miri, sësu gëllashe nusi ma i mirë, mësë të të folit. Hajte, gutë, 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 boli, gutë. A je mirë, boli? Mirë, balësh. E, nga. Balësh, bolu bu. Falë, balësh. Ne, ne, susu, susu. Kuj e? Qa? Veç lada sëmë, kështë e shkollë si lëdë. Qëtësi? Qëtësi, nuk. Ma be, lëtë se nuk o k'informacija në lëtë që e tje. Në e kujti boni, a? Ane, jo është minu se ane. Lëtë, fleta mi disit, a shkyja ta... Moje, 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 moje. Moje, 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 moje. Shurit është.